Gjukata e shkodrës sekuestroj rrëth 21.500 metra katror tokë në zonën turistike të thejthit. Pas dyshimeve se kjo si përfaqe ishte regjistruar në emër të disa personave të ndryshëm në bas të dokumentave të falsifikuar, Prokuria e Shkodrës kërkoj marja në masës sekuestro preventive. Organi akusës është në përfundim të hetimit për veprën penale të shpërdorimit të detyres për ishkuretari në komunës Shal, Detonaj dhe zyrtarët Tom Shyti dhe Gjovalin Lokthi. Si pas prokurorisat e dyshojnë se në bashkëpunime njëri tjetër një kanë shpërndarë këto prona në bazë të procedurave fiktive dhe jo ligjore. Gjatë fitimit u zbulua se në vitin 2008 i shkuretari komunës Shalde Tonej ka urderuar në mpunësin e komunës Tom Shyti me dëtyr inspektorit taksave, prangse njësie dhe kërë plakun që valin lokëthi që të plëcojnë formularët akti e aktit të mare së tokës në prënsi për banorët e fshatit thef në një kohë që nuk është ngritur komision për ndarin e tokës ku këta të kënë qënë antar dhe nuk është shëndjekur as një procedur ligjore për ndarin e tokës për banorët e fshatit thef. Formularët janë plëcuar nga Tom Shyti, i cili në rubrikën për komisionin e tokë fshat, ka vënë emrin e ti dhe ka nënshkruar në këtë cilësi pa e patur atë janë volusur nga kryetari komunës Shal, Tom Shyti, si dhe nga kryet plaku na atë për jullë kohë, si Gjovalin Lokthi, duke i dhënë këture akteve vlerën e dokumentave zyrtar. Krasë të tjerave rezulton se me to është dhënë pronsia për tokat në fshatin theth, edhe personave apo familjeve që nuk janë banor të këti fshati, apo që kanë lindur shumë vite pas 91. Ishtë kryetari u ka dhënë toke dhe fëmive të ti, në bas të veprimeve hetimore, rezulton se në bas të këture akteve jo ligjore janë regjistruar në hipoteke në shkodrës, pronat në njësi përfaqe totale për e rrëdhë 21.500 katror në zonën e thethit, sa pjesa tjetër e pronave janë në proces regjistrimi. Por këta arsye prokuroria ka urdhëluar sekuestrimin e pronave të regjistruar në hipotek në emër të pes personave të ndryshëm me qëllim që të shmangë tjetërsimi më i tyre. Por tokat e përfituar në mënyrët paliqme, por që vjojnë të jenë proces regjistrimi në hipotek, organi akuzës ka njëftuar avokaturën e shtetit për të vjojnë procedurat të mëteshme për të rikëthyrë në liqëmëri procesin e ndarjes të tokave në ishkomunën shalë, konkretisht në zonën turistikët të thefit.